Kam mjeftuar vetëm një incident nga një fëmi 14 vjeqar shqiptar që shteti Serb të nisë një përplasit diplomatike me s'dy vendeve. Pas incidentit të shënuar ditën e deshme ku autobuzi i komtare Serbë u qëllua me gur nga një fëmi, Serbia ka vendosur të mos njo për 6 muaj ambasadorin shqiptar në Serbi i Lirë Boçka. Këtë fakt e ka bërë të ditur vetë kërë i ministri sërbë Aleksandr Vucic se si pas të cilit ambasadori është sjell në mënyrë jo diplomatike. As nga zyrtarët e lartë 6 muaj të arshëm nuk do të jetë në gjendit e të të me ambasadorin e Shqipëris. Ambasadori ka vepua në mënyrë jo diplomatike, se ambasadorët nuk kanë të drejt për një reagim të tilë. Për këtë ras, Serbia ka shpalur person në ngrada apo e thëndryshe për 6 muaj, a i nuk do të jetë në kontakt me përfajsuesit e Serbis. Vendimi im nuk është që të prish mardhanjet, por një sildhe e tilë nuk mund të tolerohet. Vendimi i shtetit Serb ka sillë reagimin e me një hershëm të tiranës zyrtare. Në përmjet një njoftimi për shtyp, Ministria e Punve të Jashtme ka deklaruar se janë të shgënyur nga kjo qëndrimi autoritetetve serbe, pasi është një para për vullnetin e mirë të autoritetetve shqiptare për mbarvajtjen e ndeshës e futbolit dhe ndarin e sportit nga politika. Si pas Ministrisë e Punve të Jashtme, komunikimi i papërstachem nga Ministria e Punve të Jashtme Serbe me përfajsuesin e Republikës e Shqipëris në Serbi, është një reagim jo proporcional. Ministria punve të jashtë me mbyll deklaratën e sajtë duke i kujtuar pale serbe, se kjo është dita që qeli me takimin historik të studentëve serbe shqiptar në Tiran, që të regonë se gjenerata e rejtë dy vendeve tona shë përpara dhe të vlerave europiane dhe i kalën pas makthet e së kaluarës.